Tirana ka bërë goditjen më të madhe të merkatos së verës, duke afruar në skuadër me sushorin e kombëtarës shqiptare të futbollit Klodi Anduro. Elbasana si 33 vjeçar ka firmosur një kontratë 3 vjeçare me skuadrën Bardhë Blu dhe ka nisur që të premten pas ditës stërvitje në ndërtimin e trajnerit spanjoll Rubio. Me sushori i njohur, i cili edhe më parë ka dhënë një kontribut të madh për klubin Tirana, ka lënë pas një eksperiencë tek austriakët e LASK Linz, skuadër e cila ende nuk ka sjellë tek Bardhë Blu dokumentacionin e futbollistit. Për këtë arsye Duro nuk u përfshi nga trajneri spanjoll i skuadrës së njohur kryeqytetase për transfertin e radhës në kampionat kundër Kastriotit. Gjithsesi mendohet që brenda pak ditësh Tirana të marrë letrat e lojtarit të kombëtarës shqiptare nga LASK Linz për të bërë federimin më pas tek Federata Shqiptare e Futbollit. Klodi Anduro është një forcë e madhe e shtuar për Tiranën, ndërsa goditja e radhës e presidentit Halili tregon qartë synimet e tij për këtë sezon, por më tepër që ai po tenton të marrë edhe shërbimet e talentit të shpresave të Shqipërisë, Vasil Shkurtaj, i cili luan në Greqi.